ne do të flasim për OBSH, për një raport të fundit që ka publikuar një ditë më parë në ditën e fëmijëve me kancer sa i përket pabarazive në trajtimin e fëmijëve të diagnostikuar me kancer. Organizata botërore e shëndetësisë këtë loj raporti ose këtë loj studimi e ka kryer në vëndet e rajonit e europiane dhe përfshin grupë moshën nga 0 dhe në 19 vjeqë. O bëshëja në nënvizon se në vëndet me të ardhurat të larta, në vëndet e zhvilluara, si Gjermania, Britania e Madhe, Suedia, për shëmbullë, 80% e fëmive që janë të diagnostikuar me kancer e më poshtin këtë smundit të rëndë. Falë medikamenteve, falë trejtimeve, falë terapive dhe diagnostikimit në kam. O bëshia në të vizon se shumë e rëndësishme që një fëmi të diagnostikohet me kancer në kohën e duhur. Pra nësa i ka shqecime, duhet të diagnostikohet në kohën e duhur, pasi në të kundër të të rezikohe i jeta. Ndërko, në vëndet me të ardhurat të ulta, në vëndet me të ardhurat mesme, në vëndet e varfra, ku sigurisht përfshjet edhe Shqipëri, Shqipëria, vetëm 30% e fëmive të diagnostikuar me kancer mundin të amposhtin këtë së të rëndë. Pasin në to, si pas obëshësë, nuk ka medikamentet, medikamentet e duhura, nuk bëhen trajtimet e duhura për fëmijet për shkak edhe të problemeve ekonomike apo dhe problemeve sociale që kam në këto vënde. Si pas o bëshës, 8 në 10 në vëndet e Europës për nëndimore e në poshtin në këtë sëmundje. Dhe sigurisht, kjo është një, një shifër e mirë, pas e duhet ditur shë kancer ishë një nga së të më të rënda, shë meri shumë miliona jetë njërzish në vitë. Ndërko, si që theksova dhe pak më sirpër, o bëshëja në nënvizon se shumë rëndësishme që kancerit të diagnostikohet në kokë të një persona për të kënjë fëmi i, i saktuar. Pasin në vitin 2015, nga një, një shifër e publikuar nga o shoja 3% e fëmive të që nuk u diagnostikuan në kohë hum bënjetën për shkak të mos trajtimit të duër dhe përshkak edhe të gabimeve të mjekve të cilët për shkak në shatë mos një apo për shkak të mos pajisjeve në dispozicion nuk mundet të diagnostikonin se qëfar kishtë realisht qëfar kishtë në realisht a fëmi që fatkesisht hum bënjetën Gjise si o bëshoja bën edhe një parashikim situash jo të mirë saj përket edhe të artmes një parashikim nga vitit 2020 dhe në vitit 2050 pra 30 vjeqar, o bëshëja pra shikon se në nivel global pritet të diagnostikohen me kancer 13.7 milion fëmi, nga të cilët me mi 11 milion rezikojnë të humbasin jetën, në qoftë se ata nuk diagnostikohen në ko, apo në qoftë nuk marin medikamentet e dura. Dhe sigurisht, pisa me madhe e këtyre fëmive rezikojnë që tjenë nga vëndet me të ardhët ulta, të ardhët të mesme, ose në vëndet ullta, e varfra, pasi, pasi si që të të kësova edhe në fillim, kërësisht në vëndet e Europës përëndimore, pjesa me madhe e fëmive të diagnostikuar me kancer e më poshtin këtë së mundje të randë. Gjithesi Renaldo, o bëshoja i mërë mëratë gjitha shtetet dhe ka kryer studime në, në të gjithë vëndet e, e Europës dhe sigurisht ka bërë një kategorizim për ta. Fatkesisht, për gjatë vitit 2020, Shqipëria është renditur në vëndin e 6 sa i përket për të fëmijëve, pra këtë grupë moshën nga 0 dhe në 19 uh, vjeqë. Uh, ndërko vëndet e rajonit, për shumë busi uh, Malizi rendita në të njëta shifra me Shqiprin, me një uh, incidencë uh, prej uh, Malizi me një incidencë prej 3.8, që ndërko Macedonia e Veriut uh, rendita uh, të shumë e er më mirë se sa Shqipria në vëndin e uh, 34 uh, me një uh, incidencë prej 2.1. Uh, ndërko edhe Greqia, Italia uh, rendita shumë e er më mirë se sa Shqipëria, përkatsisht me incidencë 2.8 dhe 2.6. Ndërko, edhe vëndet përëndimore si Gjermania, Britania e Madhe, apo vëndet Nordike, sigurisht ka një nivel më të ullë të vdekshmërije të fëmive të diagnostikuar me kancer gjëtë vitit 2020. Pra, Shqipëria renditet jo mirë në këtë listë, si pas o bëshësë bën pjesët në listën e vëndeve të nervizuara me të kuqe, pra në listën e zonës e riskut të të këfëmive që të unë binjetën nga të, të diagnostikojnë me kancer dhe më pasën nuk mund të amposhtin do të këtë së mundjetë rrandë. Sigurisht, arsua kryesore është mos diagnostikimi në kohë dhe mos marja e trajtimeve apo edhe medikamenteve në kohë.